Të nderuar shikues, edhe pse mëngjesin e sotëm ne qëndruam me raportim të drejtë për drejtë nga qendra e vaksinimit në sheshin Skënderbej në kryeqytet, por na rezulton edhe nga monitorimi i vazhdueshëm i gazetarëve tanë në terren se aty nuk janë gërçet dhe problematikat e vetme. E njëjta situatë është edhe në disa prej qyteteve të tjera, rrethe të tjera të vendit, e ne aktualisht do të ndalojmë në Pogradec, ku na pret kolegu ynë Artin Halili për ta parë më nga afër realitetin edhe në Pogradec me procesin e vaksinimit. Si ka nesur atje, ka probleme dhe ngërçe? Si është furnizimi me kontingjente dhe a kanë arritur të vaksinohen me dozën e dytë? Artin, mirë se vjen në këtë komunikim. Çfarë na thua nga Pogradeci sot? Përshëndetje Alba, në fakt jo vetëm në Pogradec, por edhe në qytetin e Korçës ka një problematikë e cila është shënuar si pasojë e mungesës së sasive të vaksinave Sinovac ose vaksinës kineze, të cilat në fakt për dy ditësh nga ana e stafeve infermierore nuk po aplikohen tek qytetarët për shkak se ka mungesa të tyre, pra kanë përfunduar. Sipas të paktën të dhënave dhe komunikimeve që kemi pasur këtë mëngjes me vaksinatorët, prej ditës së djeshme në qytetin e Pogradecit doza e dytë nuk po aplikohet, ndërkohë që shumë pak janë aplikuar ditën e djeshme në Korçë, ndërsa sot doza e dytë me vaksinën Sinovac nuk është duke u aplikuar për shkak se kanë përfunduar të gjitha sasitë e vaksinave. Në fakt, në sa i përket njësive administrative, qoftë në Pogradec, por edhe në Korçë, ka ende sasitë të vaksinave kineze që po aplikohen për dozën e dytë, por edhe ato janë drejt përfundimit. Gjithashtu edhe në Kolonjë ka ende sasi vaksine, por duket se nuk do të arrihet dot që i gjithë numri total i parashikimeve për të vaksinuar të arrihet të plotësohet edhe me dozën e dytë. Ashtu edhe në Devoll vazhdon pjesa e vaksinimit, sikur se vazhdon edhe në qytetin e Maliqit. Në mëngjes ka pasur më shumë fluks të qytetarëve që janë paraqitur për të kërkuar vaksinën e dytë, ndërkohë që në momentet që po flasim, unë jam jashtë ambienteve të qendrës kryesore të vaksinimit në Pogradec dhe siç mund ta shikoni, nuk ka asnjë qytetar i cili paraqitet për të kërkuar vaksinën për shkak se pjesa më e madhe atyre që vinë janë në orët e para të mëngjesit. Ka pasur për atyre që e kanë pranuar faktin ose kanë marrë me qetësi faktin e mungesës së saj për shkak sepse punonjësit u kanë thënë që pritet që javën e ardhshme të vinë njësa si tjetër vaksinash, por ka edhe nga ata të cilët ju duhet për çështje dokumentacioni, siç ishte një person të cilin ne kemi takuar në mëngjes dhe që do t'i duaj të udhëtonte për në Amerikë në javët që vijnë dhe gjithashtu ka prerë dhe biletat. Dhe në rast se nuk do të ketë mundur të marrë dozën e dytë vaksinës, sigurisht që viza e tij mund të digjet si pasojë e mos vaksinimit. Ndërkohë, sipas të dhënave dhe komunikimeve që kemi pasur me drejtuesit e DSHP-s në qarkun e Korçës, janë kryer disa vaksinime të para me vaksinën në ruse, por ato janë shumë pak, ndërkohë që me pjesën e vaksinimeve të prata dozave të dyta, janë në pritje të një konfirmimi se kur mund të ketë një sasi e cila do të vijë, por ende nuk ka një datë të caktuar se kur mund të vijë, ndërkohë që janë nga dita në ditë në pritje të tyre. Gjithsesi në orët e para të mëngjesit ka dhe qytetarë të cilët le të themi acarohen me faktin që mungon kjo vaksinë, por përgjithsisht pas orës 9:10 situata qetësohet dhe punohet vetëm me plotësimin e dokumentacionit ku nxirren edhe emrat sipas datave që do duhet vaksinohen sa po të vijë edhe vaksina. Në total në qytetin e Korçës janë vaksinuar rreth 32.000 persona deri më tani, ku 22.000 përkasin dozën së parë, ndërkohë që e kanë marrë dozën e dytë, ndërkohë që mbeten edhe 10.000 qytetarë të tjerë të cilët presin dozën e dytë, ndërkohë që në Pogradec nga 12.000 të vaksinuar në total, janë vetëm 1.000 që presin dozën e dytë. Arti, ndoshta ky ishte informacioni adapt dhe nevojshëm për qytetarët e Korçës e Pogradecit të cilët kanë pikpyetjet e tyre në këto ditë të mungesave. Në disa vende ka ende rezerva, ndërkohë në të tjerat nuk ka një deadline se kur do të rikuperohen ose plotësohen mungesat e këtyre kontingjenteve. Unë të falenderoj për këtë informacion.